Prokuroria e Krimeve të Rënda ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar në gjyq dosjen ndaj 9 anëtarëve të akuzuar si pjesë e grupit të vëllezërve Habilaj. Ndërkohë procedimi për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish-kryer të policisë së Vlorës është ndarë më vete. Të pandehur që ndodhen në Burg në Itali akuzojnë për 4 vepra penale të kryera në Shqipëri: grupi i strukturuar kriminal, trafikimin ndërkombëtar të lëndëve narkotike, kultivimin dhe mbajtje kanabis, si dhe kryerjet e veprave në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Të pandehur do të përballen me krime të rënda janë shtetasit Mojsi Habilaj, Florian Habilaj, Armando Koçeri, Fatmir Minaj, Nezar Seiti, Sabahudin Çela, Tigrens Mezuraj, Meridian Sulaj dhe Armando Sulaj. Dy ditë më parë, prokurorët shqiptar Vladimir Mara dhe Dritan Prenqi kanë udhëtuar në Itali ku kanë njoftuar të pandehurit për dërgimin e dosjes në gjykat. Pas ndarjes së dosjes, Prokuroria për Krimet e Rënda ka mbajtur në hetim procedimin ndaj ish-ministrit Tahiri dhe ish-drejtuesve të policisë së Vlorës Jael Çela, Sokol Bote dhe Gjergji Kohila. Për këtë dosje ku përfshihet dhe ish-ministri, hetuesit presin përgjigjen e letër porosive nga Malezi dhe Italia deri në 17 janar, kur është afati i fundit procedural për kryerjen e veprimeve. Sajmir Tahiri dhe ish-kryer të policisë së Vlorës janë hetuar për bashkëpunim në grupin Habilaj dhe krijimin e lehtësirave për kultivimin e kanabisit në jug të Shqipërisë dhe trafikimin e sasive të mëdha të drogës drejt Italisë. Deri tani, zyrtarët janë persona në hetim, pasi prokuroria ende nuk ka njoftuar zyrtarisht akuzën.